Sulme terroriste në kryeqytetin e Austrisë janë dënuar edhe nga drejtuesit më të lartë të politikës në vend. Në mesazhin e tij në mbështetje të familjeve që humbën njerëzit e tyre, presidenti Ilir Meta shkruan se lutjet dhe ngushëllimet shkojnë për jetët e humbura. Jemi krah Austrisë dhe gjithë aleatëve tanë në luftën kundër terrorizmit, përfundon mesazhin e tij kreu i shtetit. Zemërthyer nga sulmi terrorist në Vjenë, i drejtohet kryeministri Edi Rama kancelarit austriak Sebastian Kurz. Vlerat tona të përbashkëta do të jenë gjithnjë më të forta përballë çdo akti të dhunshëm. Shqipëria është në krah të Austrisë, shkruan kreu i qeverisë në mesazhin e tij ngushëllues. Lideri i opozitës Lulzim Basha, pasi dënon aktin terrorist kundër jetëve të pafajshme, thekson se Shqipëria solidarizohet me qytetarët dhe autoritetet austriake në këtë çast të vështirë që po kalon një nga kryeqendrat e Europës.